Natyrë shëtëror që i tesi standartizuar, që do të thotë që të gjithë nëzënësit të cilët janë maturant, i nështonë të njëtave regula dhe procedura. Pa tjetër që ka regula të administrimit, që lidhe me mënyrën se si nëzënësit të në mjedisin e provimit, mënyrën se si ulen, mënyrën se si monitorohen e tjerë. Rregullat më të forta kanë të bëjnë veçanërisht me besueshmërinë e gjithë procesit, pra mosmarrjen e celularëve dhe mos komunikimin në procesin e mjedisit. Këto janë të sancionuara në rregullën e natyrës shtetërore, prandaj bëni dije çdo maturant që ditën e provimit mos ketë celular me vete, të mos komunikojë me mjedis, në të kundërt do të penalizohet dhe për një vit rresht ai nuk do të ketë më të drejtë që ta japi këtë provim.